Protesta e tyre nisi nga lagja Liria, aty ku lindi 23 vjeçari Florence Beqiraj. Të afërm dhe miqtë të tij kanë përshkuar me pankarta në duar rrugët e qytetit të Shkodrës. Ata kërkojnë të vendoset drejtësi për të riun dhe dërheqin ambasadorit shqiptar në Francë. Për çfarë dis? Ambasadori Tola! Poshtë ambasadori! Poshtë! Përfaqësuesi i shoqatës së egjiptianëve kërkoi hetim për vdekjen e 23 vjeçarit dhe çështja të mos politizohet. Ne si shoqat përdoj dokumentitit egjiptian, më njëherë sa po njoftume me rastin e Florencit, morëme kontakte si me ambasadën në Francë, si me institucionet të tjera, ne bëjmë atë sa ishte e mundur, por përsëri hasme në një heshtje nga ana institucioneve. Në momentin që kemi diçka zyrtare, mendoj që duhet të vetë përmbahemi dhe sigurisht duhemi që të kemi kujdes që kjo çështje të mos politizohet. Në kujtim të Florencit, u ndezën edhe e qirin në sheshin para prefekturës së Shkodrës. Në mënyrë simbolike, protestuesit dëgjojnë edhe disa fletë me ngjyrat e flamurit francezë.